Shpërthejnë kombëtarja, ku Gjezinë fitojnë me goleadë miqësore ndaj Litonisë në shifrat 4-1, djemtet e Bjazit kanë bindur pavarësisë në formacion. Kishte jo pak, por 5 lojtarë të rinë krahasim me ata që luajtën në Oslo. Shqipëria ishte në formë dhe dominoi takimin që në minutat e para, pavarësisht se gjatë 90 minutave, shiu nuk pushoi dhe fusha që Malstafës u kthye në Moçal. Goleada Kuqezi filloi me një super gol të Alban Mehës nga rreth 35 metra, më pas vjen edhe goli i dytë me Edgar Çanin, që serviret me mjeshtri nga Migjen Basha dhe po me fines në poshtë portierin mik. Prurja me re, Migjen Basha e donte një gol me kombëtarjen. Në Oslo i shkoi pranë, ndërsa ndaj Litonisë shënoi duke dërguar shifrat në 3-0. Në pjesën e dytë, De Biazi u jep minuta të gjithëve. Veç 3 golave që pësuan në pjesën e parë, litonezët në fillimin e pjesës së dytë dërgojnë topin në portën e tyre, duke çuar shifrat në 4-0. Ndërsa 15 minuta nga fundi, Razulis me kokë shënon golin e vetën për miqt. Përfundon 4-1. Shqipëria përmbyt Litoninë në Qemal Stafa, kjo kombëtare të bindë.